proces shpërndarjes ka para për të pajisur konsumatorët me macat e energjisë elektrike. Për këtë arsye, enti regulatori energjisë rikthen faturat afrofe për konsumatorët. Ne u detyruam që të marrim vendimin për faturimin afrofe për një arsye të thjeshtë, sepse kompania, performanca e kompanisë filloi të përkeqësohet dhe u përkeqësua në një mënyrë të tillë që nuk kishte fonde të mjaftueshme për të vazhduar ritmikën e plotësimit të konsumatorëve me maca dhe ne u ballafaquam me një situatë jashtëzakonisht të keqe dhe të vështirë që lidhej me gjendjen e konsumatorëve dhe me gjendjen e macave të energjisë elektrike të konsumatorët. Nuk është marrë për konsumatorët që kanë macë, kjo kuptohet. Ajo që dikur cilësohej shkelje të drejtës së konsumatorit nga kompania, tashmë është realitet. Fatura afrofe për banorët e Tiranës dhe qyteteve të tjera për sezonin e dimrit është 37.632 lek. Për konsumatorët e zonave rurale, fatura shkon në rreth 4.332 lek. Me çmime të tilla, qytetarëve do të ishte më mirë të thuhej, macat blini vetë. Në vitin 2011, kur kompania administruhej nga çekët, ishte enti regulatori energjisë që hoqi faturimin afrofe për qytetarët dhe ktheu në detyrim për kompaninë pajisjen e familjarëve me maca. Se heqja e këtij vendimi dikur është bërë me një vendim të bordit të komisionerëve, ku detyroi kompania ÇES të realizonte një plan investimesh prioritar për vendosjen dhe kompletimin e gjithë konsumatorëve me maca. Pa maca nuk janë vetëm familjarët, por edhe bizneset. ÇES po mbledh të dhënat në teren. Mënyra e faturimit afrofe sipas kryetarit të entit rregullator të energjisë do të jetë e përkohshme. Deri kur procesi të mbyllet, do të paguajnë qytetarët.